Skini nevoj me kalzuem, na? Po kush do që ka që tu dikon tjetër simpati, që ka simpatin që të mrena në shpi, ndroni vendet. Si. Nëse keni një person simpati që tu, që një dorën edhe ndroni vendet njërës. Po në fora. Cake. Simpati dhe me thënë që të pëlqenë, që të pëlqenë. Që i pëlqenë, që ki pëlqenë. Pse aje nuk tha që ka simpati, a ki simpati dhe ti? A ki? Po kjo ka mu që, së që, këmullon e mu që. Po s'ki nevoj me ndru vendin ti që se s'ki simpati. A, që të re, të veçdenin këtë karikë në apus. A, jo, jo, me imponu, a ki simpati, a s'ki këto? Qa, qa është simpati? A ki pëlqenë. A pëlqenë? Jo. Dikon që e donë. Jo dashuron, po e donë që... Simpati vla, s'keni simpatia? Jam kryeshtor për manke. Kam simpati për gjithë kënë. Zimpatish? Krosh, a ki krosh? A krosh, jo, s'kam krosh. Krosh, s'ki? Jo. Këtha unë vand. S'ka krosh. A kuptove? Me kam pindron. Asti igel. Jo, të këthejmë dronë. Ha? Ishe të këthejmë dronë. Pse? Jo, këmë me magin e ndroj. Jo, ndrova me magin, ndrova. Magi, ki simpati qëto, apo? Pak. Këtë jesë, jesë, sigur. Jesë, jam me tërre. Jesë, është me nësi, po, a ki pasë edhe para që me hi? Simpati? Po. Për të qatë njërin që tu? Kush do që është, apo, po? Ju. Këtu të ka zhvillu? Mhm. Për kanë? Qu? Ja, së ka duhe me kalzu, së përdojnë. Mune shka duhesh vetë me kalzu, këse që shka ndodhë, pëse... Po të pëlqenë? S'po ka të zëjmë, ma mirë. S'ko nevoj. S'ka nevoj, a? Jo, nevoj ka, se pëdojmë i folë drejten. S'ki nevoj me dhonë emën. Jo, jo, s'ka të zëjmë. Ose me ka të zëjmë shpartesha ka veshtë, po... Ka pak, ka pak, që ato. Heq. A vesh pati ka s'fa në gjyre, jo? Ja, ja. A ka mjekëra musteqe? Dyjat ka pak. E morën vesh. Jo, e s'ke për t'i... Jo, jo, ka më punë, no. Kur, nëse me në bide. Ha? Nëjse, t'kallëzoj në bërë. Aso... S'ke shëtë mojë, vje se me i dinë. Jo, jo, s'po fërët me më dinë. Ti, a po të ti simpatia, se së ndrove? Ti bëdo në që t'i... Ka ikë simpatia. T'ka ikë? Po. A ka pati ke matën që e gjërë? Sur në fërë? Ka pas. Ka pas, po, dështë t'i matën. Ka në ki pas? Shkurte. A, shkurte? A, t'ka ikë simpatia, unë kështë u ikë personin për këtuit. Jo, jo, simpatia. A, t'ka ikë simpatia. A, t'ka ikë simpatia. A, t'ka ikë simpatia. U afru më ardi, t'ka ikë simpatia. U afru, t'ka ikë simpatia. Ti s'ki simpati këtu? Jo, më mjetë të këtësime. Ti a ki simpati, jo, vesh. Ja, ja. Okej, hade. Ki simpati këtu?